Dhurat në pjatë, nga 1 qershori deri në 31 dhjetor. Tini për një nga 2 Peugeot 107. 400 televizor, 400 bicikletat, ose gjithsej 50.000 dhurata. Kreç ka duhet të bëni, është të shikoni në brendite se cilit paqetim të Devoli Prince Cafe dhe të zbuloni se ç'keni fituar. Për informata paraqituni në numrin 039-434-593 nga ora 8 deri në 16.